Pas ndeshje së humbur një javë më parë në transfert me Korabin, skuadra pogradecare këtë javë luan në shtëpi me ekipin e Burelit në një ndeshje që duhet fituar, edhe për të mos rënduar më shumë situatën e liçenorëve në renditje. Edhe për administratorin e futbollit, pogradecar, Kopi Gusho, ndeshja duhet fituar pasi çdo rezultat tjetër e çon ekipin në vendet e ftohta të renditjes. Këto dy javë të fundit ne kemi humbur, pra nuk kemi pas rezultate pozitive. Në bazë të shortit në nesër kemi ndeshje me Borelin, një ekip që është në mezin e tabelës dhe pretendon edhe hyrje në kap superioren për vetë faktin se formula e kategorisë së parë Federata e Futbollit ka bërë një ndryshim. Çka do të thotë që janë disa skuadra që janë në mezin e tabelës që luftojnë për të kapur vendin e 6, sepse në vendin e 6 jep të drejtën për të luajtur në play-off për të hyrë në superiore. Ndeshja vështirësohet kur ke edhe rezultate jo të mira siç kemi pasur deri tani. Mendoj që stërvitja është kryer me intensitet të lartë javë dhe ekipi domethënë është përgatitur për të paraqitur sa më mirë në këtë ndeshje, që e cila mund të quhet ndeshje decisive, sepse sa vjen dhe ndeshjet rrallohen, prandaj ka rëndësi të madhe kjo ndeshje, sepse në një rezultat jo të mirë, atëherë sinqerisht pozita e ekipit pogradecit fillon që të dobësohet. Për takimin me Matianët, kryepankina pogradecare për shkak të një dëmtimi në stërvitjet e këtyre ditëve, nuk do të ketë përlojë me sfushorin Marina Bazaj, ashtu si nuk do të ketë edhe Shkulakun e përjashtuar tashmë nga skuadra. Në ndeshjen e fazës së parë, pogradeci ka humbur në transfer me Burelin me rezultatin 1-0.